Një fshatar na kishte dalur për të punuar tokën e tij. Gjatë kohës që punonte, edhe këndonte. Aty pranë po na kalonte një mbret. Mbreti mahnitet me gjendjen e fshatarit dhe i habitur e pyet: "O njeri, ti qe ke shumë i lumtur me gjendjen tënde. Toka jote është kjo?" "Jo," i thot fshatari, "nuk është toka ime. Unë jam punëtor në këtë tokë." "Po mirë," i thot mbreti. "A paguhesh mirë për këtë punë kaq të rëndë?" "Po," i thot fshatari, "paguhem 4 kokra grosh në ditë." "A të mjaftojnë?" pyet mbreti. "Po, edhe te për biles. Një kokër grosh e hargjoj për veten time. Me një kokër grosh, laj borqin. Një kokër grosh, uajap të tjerve dhe kokrën e fundit e shpëndaj në rrugën e Zotit," thot fshatari. "A mund të ma shpjegosh më gjërë këtë enigmën tënde?" pyet mbreti. "Pa tjetër, zotri," thot fshatari, "do të ma shpjegoj çdo gjë me detaje. Sa i përket kokrës që shpenzoj për jetën time, është pjesa me të cilën plotsoj nevojat e mia dhe të gruasime. Sa i përket kokrës që i laj borgjin, është pjesa që u jap prindërve të mi, të cilët kanë shpenzuar tërë jetën e tyre për të më rritur mua. Sa i përket kokrës që u jap të tjerve, janë shpenzimet që bëj për fëmijët e mi, duke shpresuar që ata do ta vlerësojnë këtë dhe do të ma kthejnë kur ne të plakemi. Ndërsa, sa i përket kokrës që shpëndaj në rrugën e Zotit, janë shpenzimet që boj për dy motrat e mia të sëmura." I mahnitur me veprimin e ti, mbreti thot: "O njeri, tani e kuptova arsyen përse ju qenkeni kaq i lumtur." Më pas, nxorri një qese me flori dhe ja dhuroi fshatarit. Ralla në dhe, shëndetin bine. Faleminderit që më dëgjuat, mirë dëgjofshim në videot e tjera.